Armët perëndimore Ukraina do të mund t'i përdor kundër saqeve ushtarake brenda territorit Rusis. Këtë leje ushtrisë Volodymyr Zelenskit i a dhënë dy liderët më të fortë të Unionit Evropian, Gjermania e Franca, pavarësisht paralajmërimit nga Rusi Vladimir Putin se kjo do të nxjisë konflikt global. Por këtë sulme brenda Rusis duhet ndodhin vetëm në bazat ku shkrepën raketat në drejtim të Ukrainës, por jo edhe në saqe tjera më të thella të Moskës. Ukraina është sulmuar dhe lejohet të mbrohet. Më duket e çuditshme kur disa njerëz argumentojnë se nuk lejohet të mbrohet dhe nuk lejohet të marrë masat e nevojshme për ta bërë këtë. Kjo nuk është kërkuar kurrë nga ne, nga shtetet e tjera në Evropë dhe gjithashtu nga shtetet mike ndërkombëtare. Ndërkaq francezi paralajmëroi se çështjet e reja do të diskutohen javën e ardhshme, kur i pari Ukrainës do të jetë për vizitë në Francë. Nous avons un cadre précis d'action. Ne kemi një kornizë të saktë, është të mbështesim Ukrainën, të bëjmë gjithçka që është e nevojshme dhe për aq kohë sa është e nevojshme. Unë kam thënë tashmë këtë në disa aspekte dhe do të kemi mundësinë kur presidenti Zelenski do të jetë në Francë javën e ardhshme për ditën D të flasim më tej. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg tha për Economist se vendet anëtare të aleancës duhet lejojnë Ukrainën të sulmoj thellë brenda Rusisë me armët perëndimore. Ky qëndrim është mbështetur nga disa vende anëtare nga Evropa, por jo edhe nga Shtetet e Bashkuara dhe Gjermania, e cila insiston të goditën vetëm bazat ku kryhen sulmet. Për fund e kemi edhe një lajm nga sporti.